بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد. أما بعد، gjithë hamdi, falëndërimet dhe lavdia e ploti të kanë të madhit Allah të barëk wa ta'ala, salate, selame, i dërgojmë të dashurit tonë Muhammedit sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Të ndëruar vëllezër dhe motra, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Elusim Allahun të barëk wa ta'ala që dhe këtë akimi juni i radhës tjetë prej veprave tona të mira, të cilat vepra të mira do të në bëjnë faqe bardh e të shpëtuar nesër insha Allah në takimin me Allahun Gjelle Gjelalu. Do të fillojmë me tërgimin më të bukur në Kur'an, të cilin tërgim e ka cilësu si kur tërgimi më i bukur në Kur'an, vetë Allahu fuqi plot. Në surën Jusuf, fjala është për jetën edhe storjet të cilat e kanë përcjell ndodhit dhe ngjarjet Jusufin a.s. Një prej djetarve dhe prej oxhallarve, kur folke për Jusufin a.s. thejke Jusufi është hana mes yjeve. Nëse çdo yll prej yjeve ndriçon është i bukur, atëherë ndriçimi dhe drita e cilit do yll para shkelqimit të hanës nuk vije në shprehje, për faktin se shkelqimi i hanës te i kalon dritën e cilit do yll. Jusufi a.s. është pejgamberi i katërt me radhë në lozën familjare si nip i Ibrahimit a.s. Pre Ibrahimit a.s. është pejgamberi i katërt, dhe më thonë, dy djemët e ti, Ismaili dhe Ishaku, prej Ishakut vjen Jakubi a.s. e prej Jakubit vjen Jusufi, dhe më thonë, i biri i ti. Jusufi a.s. ju kujtohet, e kemi përmend në takimet më herët, familja e Jusufit kanë ardhë në Egjipt pasi që Jusufi ka kalu ato pjesë më të vështira të jetës, dhe kur e ka marrë pozitën, po themi ne me gjuhën tonë, e ministrit ekonomisë, kur faraoni asaj kohe ja ka besu detyrën ky me qenë ai kujdestari përgjithësi i depove të ushqimit dhe të bereqetit, dhe kur e ka marrë këtë pozit dhe o dalë në pa krejt e vërteta, Jusufi i ka thirë, e ka thirë familjen e ti, nanën, babën, vllazërit, kanë qenë diku 70 familjar antarë të familjes me nipa e mbesa, për ndryshe ata deri më herët, deri para kësaj kohë, kanë jetu në Palestinë. Në Palestinën e plagosur me plagë, të cilat plagë sot po është përfaqin turpin më të madhë që i ka ndodhë ndo njëherë botës civilizuar. Bota e civilizuar, kjo bota e jonë e cila të gjitha instrumentet e saja të medjave, e të librave, e të sesioneve shkencore, e të revistave, e të gazetave, e të radiove, e të televizorve, e të veprave shkencore, e të institucioneve, e të instituteve, e çka do tjetër, që kanë fol me dekada për humanizmin, për njerëzorën, për respektimin e të drejtave të tjerëve, për respektimin e civilve, për jetën dhe vlerën e jetës, për dëmshurin ndaj fëmijëve, për kujdesin ndaj të varfërve, për respektin ndaj njerëzve të smuar. E ku ta di unë? Ajo çfarë po ndodh më shumë se 40 ditë
në Palestinën tonë të dashur, në tokën e pejgamberëve të Allahut, është turpi i cili nuk i ka ndodhur ndonjëherë njerëzimit në kohën e këtij qytetërimi, këtyre zbulimeve të mëdha, nuk ka ndodhur ndonjëherë ndonjë turp më i madh. Prandaj, a nuk po jesheni qytetet gjithandej perëndimit? Çfarë protesta të fuqishme, jo prej muslimanëve, jo prej muslimanëve, prej atyre që janë të krishtere, ma gjekohane prej hebrejve, prej ateistave, kuta diune, gjithë andej qytetet e përëndimit janë përplot me protestus, të cilët janë duke u habitur, janë duke u habitur si ka mundësi sot ne në kohën kur informohemi të gjithë në mënyrën më të shpejtë, më të bukur, të vazhdojmë të heshtim, të mbyllim sytë, të mbyllim vesht para gjenocidit, para krimit, para terrorit, para kësaj vdekje të ndërgjegjës. Dhe unë nuk kam nevojë tani juve me u kujtu ndonjë pamje apo ndonjë video, sa ato ju bashkë me mua i keni përditshmëri madje brenda çdo ore. Kur i shohim foshnjët pa dorë, pa gishta, pa kom, pa gjysën e kokës, Allahu na rujtë ja Rabbi, Allahu e mëshiroft umetin e Muhammedit a.s. Allahu e ndihmoft umetin e Muhammedit a.s. i mëshiroft vëzrit ton, i ndihmoft në Palestinën ton të dashur e në Gazën ton. Amin. Prandaj Jusufi a.s. ka ardhë në Egjipt në këtë periudhë, ndërsa ka lindur në Palestinë, dhe momentin kur Jusufi a.s. ka lindë, Allahu fuqi plot i ka dhuru një bukuri e një pamje, ku pejgamberi a.s. në hadithin e Imam Muslimit thotë, gjysma e bukurisë dynjes o konë në pamjen edhe në ftyrën edhe në trupin e Jusufit a.s. Bukuria e tij ka qenë jashtëzakonshme. Prandaj, jo vetëm kjo, mirë po ma vonë, Jusufit ju ka bo dhe një vla, Benjamini, e ma heret i ka pas nëndë vlazën tjerë, që i ka pas vlazën prej babe, po prej një nënë tjetër, ata kanë qenë krejt burra e të rritëshem, dhe zemra Jakubit a.s. për Jusufin dhe vlaun e ti Benjaminin, është lidhë fort, edhe matë vëgjel, edhe sugar, edhe kjo shumë i bukur, po kjo lidhje e Jakubit me dy sugar të vëgjel, ju ka pengu atyre të majve. Dhe ata kanë fillu me e kultivu e me ushqy zilin e smirën. Deri sa kanë fillu edhe me e shpërfaqë zilin e tyre, urrejtjen e tyre, hasedin e tyre, sikur Allahu na tregon në surin Yusuf, le Yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usbah. Ne ditë than, nuk mujten me mbajt mo mrefin, zilin, than, Yusufin edhe vlaun e ti, baba jon po i don ma shumë, wa nahnu usbah. E na qyresojna, na e na nond, jena burra, jena shumë ma të rëndësishëm për babën, e aj neve po na anashkallon. Inë e bene lefi dalali mubin, ma dje e akuzojnë edhe babën, edhe thojnë me të vërtet baba jon, karshqit baba jon, ka lajthit, ka hum rrugën. Edhe donë Allahu dhul gjelal, Jusufi a.s. një natë, sikur në të regon Allahu në Kur'an pikrish në kaptinin Jusuf, e sheh një andër, dhe kjo andra e ti është piknisja e parë kur Jusufi a.s. filan me ju afru rrugës e pejgamberllokut. Ja ebeti inni raejtu ahada ashara kaukaban wa shemsa wal kamara raejtuhum li sajidin.
Zjot një nat, pak i trishtum për i kësaj ondre, i thët babës se ti, Jakubit a.s. Thët babë, une i pash 11 yje, një anë, dhe në anën tjetër edhe djeli, edhe hana, u për ullin para meje. Me vonë, e kuptojmë se simbolika e kësaj ondre është se djeli dhe hana janë nana dhe baba e Jusufit, ndërsa 11 yjet janë vëllezrit e Jusufit a.s. Kure kuptoj këtë ondër, kure dëgjoj Jakubi dhe e kuptoj Jakubi ondrën dhe i kuptoj ato sinjalet dhe e ledzoj, ju e dini vëllezër, ëndrat e mira janë myshde prej Allahut. Po, ëndrat nuk din gjithkush me i komentu. Allahut të baraka wa ta'ala e ka vequ një prej tipareve dhe një prej cilësive të Jusufit ka qenë një prej ledzusve apo prej komentusve më të mirë të ëndrave. Dhe Jakubi a.s. kërë dëgjoj ëndrën e djalit e ti, i tha, ja bunejje la taksus rujake ala ikhwatike feje kidu leke kejda. Tha këtë ondër të bukur që ke pa dhe të mirë, mbaje sekret për vete. Mos ja u refe vlaznive, mos ja u trego vlaznive. Feje kidu leke kejda se frigona, po e dëgjuna ta këtë ondër, atëra ata kanë me e thurë ndë një komplet, e kanë me ta pregadit ndë një kurth. Inë shëjtane lil insani aduvu mubin, se shëjtani është armiku i hapur i njëriut. Edhe vlazet e tu nuk jënë që si jënë hazër, ato jënë hazër shëjtani me i marë, e me i cyt, e me i qu, atje ku ka qef shëjtani, e atje ku ju bëhet qefi dhe vlazive të tu, sa ata vetëm kishin fillu urrejtjen e tyre, zilin, smiren, inatin, me e ushqy e me e kultivu kunder dyve, e në veçanti kunder Jusufit a.s. Dhe nuk kalunë dhe shumë dit, për fatë keq, vlaznit biologjik nga babat Jusufit, fillun me ra në diktatin e shejtanit të malkuar dhe fillun tani konkretisht me bo plane qysh me e zhduk Jusufin. U këtulu Jusufe, au të rahuhu, ardan, jahlulekum wajhu e bikum, o të kunu min ba'dihi kamen salihin. Erë njoni me një propozim shumë të drejt për drejt, edhe të rond, ka për mysim. Një tjetër, tha, duhemi me qenë matë arsyshëm, kjo është fmi, tha, për hupim diku. Për gjujmë diku, për hupim, për lojmë shkretim. A dek, a zdek, e na tani, po vendosim me obo burat mirë para babës tonë. Në fakt, ata vetëm kishin fillu me e bo dertë, edhe nuk kishin mo durim me lonë Jusufin a.s. edhe ndë një ditë ma shumë, edhe dikur erdhen deri të një përfundim, o alkuhu fi gajabet il gjubbi, jelë të kithu ba'du sejjara, in kuntum fa'ilin. Njoni që ishë pak ma i më shirëshëm, tha jo, tha asë për mbytim, asë nuk për hupim diku me lonë shkretin, po është një bunar, e dini ku është ai bunari atje diku në shkretin, po e gjujmë bunar, nështë ta vjen dikush e merë, e në vesh nëse e keni vendos, më urahatu për i ti, kështu po veprojmë. Dhe është e vërtet, kur vendosin një natë, para se me dalë ditën e nesër me përbe market, mas e këshin market vendim dhe me bo këtë veprim me hudhë në bunar, shkojnë të baba, të Jakubi a.s. dhe i thojnë, o bab, po e marim Jusufin me vete, nuk po del për i shpis, po e marim, letë knaqet me ne, da në me shku me dal natyr, letë lune dhe ky, letë knaqet, na po garantojmë
نمي غرانسا سكمو كويديس برتا. يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف. يعقوبي اندين تنشفير تش نوك كان كتا نيتي نمير اتايثان او باب انوك ناك انوك ناكي بيس انوك يي سيغورت نيفه من اذون لونتون ارسله معنا غدا يرتع ويلعب نيسر لجنمني لتكنوتش هذا كله لون وإنا له لحافظون نيبو زطوهمي سدوت كويديسمي ذدوت أمبرويم أتا. سبحان الله يعقوب عليه السلام لإليان ميمار ديالين مجز قوية مجز زامرة بو أثتني فيال اتسلا فيال ما ظن شندروت نني إيدي برديمتتي për kurthën që e kanë mendu me abo dhe me gjithë arsyn të baba. Thot Jakubi, inni le jahzununi në të dhebu bihi. Thot, une nuk ndihemi qetë mërzitëm nëse ju e mërni dhe këvjen me ju. U akhafu anje e kulehu dhibu, frigona se ju habitën e një matë maj, dikush rëth baktive, ka qka pëdi une, mos vjen në i uk e han. Jakubi u ka e pidin. Mos vjen në i uk e han. O entum anhu gafilu në ju jeni habit, jeni të shkujdesur, jeni gafil. Dhe thonë ulemaja, pasaj këta djemë tja ja këthejnë, i thëjnë babës, o le in ekelehu dhibu, o nahnu usbe, inna i dhe në lëkhasirun. Nëse ndodhë edhe bën vakia, me ardhë me hungër, uku, vlaun tonë, dvogël, e na krejt ta mashkuj, krejt ta bura, mos kofshim na. Thojnë ulemaja, njeriu duhet jetë shumë i kujdesshëm, nëse e din një person tjetër, edhe nëse ajo është familjar jetë, apo kolega, apo shok, apo kujshi, apo kujdi une, nëse ti e din se ai ka zili, e ka smir, e ka mlef, e ka oritje, nuk duesh ti me jep as pretekst e as me jep ide ati cilat jon pikat e tua dopta. Pikrish sikur Jakubi i cili ka dhon potut në pomohan uku. Kjo ka qenë momenti kur kjo u ka jep ide në të në, që pastaj ata jon ardh me qatë arsykin se lau në tëne e ka hongër uku. Dhe ju e dini pastaj, ata e kanë hudhë në bunar dhe kanë thonë derin kur të përëndon djeli nuk dhe të shkojmë të baba jon, edhe kur afrohemi të kështepia fillojnë të gjithë duke qajt dhe e këshin përgadit një gënjeshtër dhe i thonë ne deri sa ishim duke bo garan me zvete e aj ka mete sendet ku i kemi pas, ka ardh uku, e ka hunger, e ka myt, ja kanë marë këmishën, e kanë preni shpend, e me gjakun e këmishës, me gjakun e shpendit, e kanë zhyt me gjak këmishën. Po këta i thojnë, masi ja të regojnë storjen e pa vërtet, o me ente bi mu'minin lene, o le u kun në sadikin, i thëjnë gjemë, bab në edhim që ti neve së në beson, edhe nëse në në ty e thonë të vërdetin, ti së në beson që kjo është të vërdeta. Atëherë, Jakubi absolut nuk i beson, e merë këmishën, këmisha nuk i ka dhëmë të ukut kërku, uku si një kafsh e egrë, dhëmë shkyse, kur e sulmonë dhe kur i vërsullet një fmis, gjithë sësi, ka me e sulmu e ka me a qky teshat, ndërsa ajo roba, ajo tesha, këmisha, majica, qa ka qenë, nuk kishë sheja sulmit ukut, po kishë gjak, po ajë gjak nuk kishë Jesu Jusufit, atër Jakubi thëtë, bel se uëllet lekum enfusukum emra, thëtë ju e dini, ju e keni shpik një pun, ju e keni bo këtë pun, ju e dini që ka kjo pun, thëtë dhe kjo nuk ojë vërteta, fësabur në gjemil, thëtë po unë nuk kom rrug tjetër, nuk kom rrug tjetër tash me ju, që ka me bo, e kom zgjedh rrugën me bo durim,
edhe ky durim i imi me qenë pa ankesa. Durim i bukur, kanë thonë sabrun gjemil, durimi o disa loje, sabrun gjemil është shkala me e lartë të durimit, kur ti bën sabër edhe nuk ankosh. Hiç kur nuk të andin kush zonin. Një dëgju për gjyshëve tona, thëjke për shembull dikush, e i ka pas, thot, i ka dek buri, e kalon tre, me shumë jetima, kur si ka një zoni që u anku me thonë, ah, mbre, une isha konë pa na fak, ah, e mjera, une, qysh kam ka gjetë, qyre me la buri, mdish buri i ri, me la këtë, ka po sabër këtë jetën, kur nuk është anku, o pajtu me kaderin Allahot, o pajtu me caktimin Allahot, tamam o pajtu me caktimin e Allahot. Edhe kështu ka vepruja Jakubi a.s. Wallahu l-musta'an, ala ma të sifun, krejt të ju që ka po thuni, e që ka po thoni, une i kërkoj ndim vetëm Allahot për këtë sprovë dhe për këtë bela që ju ma pas këtë pregadit. Kërë kanë hudhë Jusufin a.s. në bunar, mas një kohë ka arë një karavan i trektarve, janë ndalë me qëllim për menzir ujë, dhe kërë kanë hudhë kofën, Jusufi a.s. është hypë si për kofë, dhe kërë kanë pa ata një fmi, afërsisht të rëthmoshës 6-7 djeqare, 8 djeqare, nuk është më rëndësi, i bukur, janë mahnit nga bukuria, fa arsalu e ridehum, fa edle delua, i thënë njonit, shko dhejtë e bunari, bunari ka kofën, shko e kofën e në zërna doj, dhe aj, thot, je bushra dhe gulam, i thira të thot, myshde, thot, e nëzira një fmi, që që një sa i bukur është kjo fmi, e pastaj, ata e kanë bo natën, aty, jënë njës të nesërmit, vlazit e Jusufit, djemë të Jakubit, prapë jënë silë rëth bunarit, dhe kur jënë shku e kanë pasësht, e kanë ditë se aty ka me kalu pa tjetër ndë një trektar, apo ndë një karavani trektarve, dhe i kanë në zonë. Kur i kanë në zonë, këta në konë shumë, jënë konë që ati teritori, e kanë ditë atë vend mirë, të armatosëm e dhithonë kjo vlavion. Pse e keni nëzirë prej bunarit, bumbam, edhe leqë, i bënën që ka i bënën, tash e bin një vendim halamat, ullët, thonë, na për jo shesim dhamë. Po esër ruhu, fidimisht, ja kanë ndru statusin vlaut pe një njeriu i cili kalind i lirë, e kanë shqit, e tash, kjo e kanë ndru statusin obo rab, obo sklav, subhanallah. Obo sklav. Bidaaten, edhe, si kur në të regon, bithemenin bëkhsin, e kanë shqit për hiqë pare. Për hiqë pare. Po këta kanë pas qëllimin, me ahumb fijen, jën tut, dhe pastaj ata kanë marë, kur kanë mbri në tregun e Egjiptit, në Egjipt, e kanë shqit, madje e kanë shqit shumë shtrajt, se u konë një fmi shumë imbarë dhe një fmi i bukur. Fati, dhe Allahu kështu i ka planifikimet e tia për robrit e ti të mirë, për dashurit e ti. Të ndruar vëzër, këtu kësha dasht mja kujtu vetit në radhë par edhe juve një qështje shumë rëndësi, kur jemi tek planifikimi Allahut. Nuk ka më pasuri, nuk ka kur gjo më pasuri për një njëri i cili ja ka dorëzu fatin edhe jetën e ti Allahut një, e është i qetë në planifikimin që Allahu e bën për të. Kush din më mirë se sa Allahu me bo planin për ty? Ju e dini atë lutjen e madhe të Ibrahimit edhe të pejgamberit ton, hasbun Allah wa ni'mal wakil. Kjo është një lutje shumë e madhe, jashtëzakonshme. Është lutje jashtëzakonshme. Kemi nevojë ta kuptojmë thellë, edhe ta kuptojmë sakt edhe mirë këtë lutje. Më mjafton mua Allahu
më mjafton mua Allahu. Sa mbrojtës i mirë është Allahu im. Dhe këtu brenda kësaj lutje pa tjetër është edhe planifikimi që Allahu e bën për robin e ti. Ne ndë njëre koritemi, ligemi, nëzitohemi, gabojmë fort, provojmë ne mi e veti drejt edhe nëse mënyrë të pavetdijshme, edhe mu përzi aty ku e kemi derën e mbyllur, të ajo që quhet planifikimi Allahut që Allahut ka caktu për ty. Shiqoni, krejt këto momentet vështira, kjo është vetëm epizoda e parë e vujtjeve të Jusufit. A dini sa epizoda tjera ka vujtë Jusufi alesra? Po pikrisht ka qenë planifikimi Allahut me hudhë në bunar, me ardhë këj karavani trektarve, me nëzirë, me blejë me një qmim shumë të vogël, e me qunë në tregun e Egjiptit, në atë metropol të madhë, e me i rahise, Jusufit a.s. me urit në shtepin e njërit pej ministrave. Allahu Akbar. Në thëtë Allahu, si kur Musa a.s. E krejt pejgamber tjerë, që që një vlëzër, adin kur i humbë vlera jetës pejgamberve, kur ne provojmë jetën e pejgamberve të Allahut me ledzu vetëm si histori, e Allahu në arrujt edhe si legendë. Jo. Kur kale Musa a.s. edhe nana Musës a.s. edhe familja ti edhe baba dhe të gjithë, lajmi që faraoni ka dhënë çdo fosh një mashkull që linë duhet më mbyt, ai lajmë nuk ka ndodhë atë vitë kër ka linë Musa. Ka qenë. Musa ka pas një motër Mërjemën 9 vjetë para ti. Haruni vlavi ti në konë maj madhë ka linë se kër ka thonë, kër e ka pa ondrën faraoni Musës, se ka me linë një mashkull i cili ka me ma shkatru pushtetin, ka thonë krejt mashkull që linin kanë më mbyt. Edhe ashtu kanë fillu njëre. Pastaj kanë ardhur këshilltarët e kanë thonë faraonit Musës, kjo nuk ka strategji. Pse? Thotë po ti kime pas nevojë për rob, për skllavër, për punëtor, për ushtar. Nëse kët moshkujt, kush kanë më kon ushtar të tu, shërtor të tu, rob të tu. Thotë çka më bë? Thotë një vjet i mbysim, një vjet i falim. Një vjet moshkujt që lindin i falim, një vjet i mbysim. Haruni ka lind në vitin kur ka qenë amnesti. Musa a.s. ka lind në vitin kur du të mi vra. Tre mëj dit e ka majtë nona i ka e bëgji, më sheft. Allahu dhul Gjelal, edhe në surën Kasas, edhe në surën Taha, e ka përgadit nonën e Musës a.s. Edhe i ka thonë, nëse vjen momenti i rezikohet, dojnë me ta kapë djalin, sa ta ushtarë të qënalë, për zë ditë kanë shinë në përshpija i kanë bastisë. Sa po kanë dëgjua dhe ka pas njërë stikë, ka shpionat. Më lëri të bëjni degresion. Kush i shpionat ke shqiptart të Udba që kanë armë? Shqiptari. Kush u kanë bashkëpuntori Udbës? Shqiptari. Kundër shqiptarit. Se ambienti keq, shpiona. Njerëz servil. Njerëz më konë afër pushtetit. Me pas beneficione. Me ishti fëmijët e vetëm punë. Me pas e rënë shkaunë. Hala ka njërë si kanë kume. Kumarë. Pala zezin, shkaun, ato, këto. Edhe kur njërëzit rritën, edhe lindin, edhe rritën këtë frimë, servilitetit, shpionazhësh, vranë në vetë, aj që ka gjunë e njëjtë, aj që ka gjaku në vetë, aj që ka thejnë e vetë, kur gjo se lidhë me shkaun, kjo shkoj këdhe i ka zëke udbës. Qështu bëshirë dhe këta? Kësa harë leke një fmi, ka zëke, ka leke ishë zdjali, ka për me e mbytjani. Mas tre mujve ka gjujtë, lumin nil, e ka bëhorken. Po krejt ajo ka qenë planifikimi Allahot. Dhe i ka thonë Allah në mes Musës, kena me ta këthi djalin. Edhe mas pak ditve, 3-4 ditë se ka pas djalin, prap mas e ka hudhë në atë arken e drunit në lumin nil Musën. Pikërisht e kanë marë nanën e Musës edhe e kanë pagu pse i ka e bëgji në palatin e faraonit dhe Allah i ka thonë, atë kemi thonë që kena me ta këtë idealin.
E njëjta është. Prandaj vëllazër, se erdhëm tek pjesa e fundit për sonte. Ajo çka është më rëndësi për ne, unë vetëm pak doshta më ndal me ja kushtu, se kjo meriton një ligjërat, është shumë më rëndësi ne të jemi të qetë. Ju lutem, të jemi të qetë dhe të dorëzohemi në plotëni caktimit Allahut, dëshirës ti, diturisë ti, urtësisë së ti, mëshirës së ti, se pasha Allahun. Aq gjëra të bukura na kanë ndodhur të gjithë neve këtu. Në jetë, saqë vetëm Allahu i madh i qofshin fal xhella xhelaluhu, ashtu sikur ai me mëshirën dhe urtësinë e ti i ka bë planifikimet për ty e për mua, me ta pasjap ty lapsin edhe fletën e bardhë edhe me të thonë shkruje planin më të mirin që ti e ki dëshirë për vetë vetën për që të ngjarje, ti nuk ishe ditë aqë bukur, aqë mirë, aqë më shirëshëm, aqë me dhunë ti, ashtu si kur Allahu Dhul Gjelal e bënë për ty. Ama duhet iman, edhe duhet të jemi të bindur, të mos kemi turbulenca. Shejtani është për turbulenca. Detyra shejtanit është me provoku turbulenca. A ne do të jemi të bindur e të qetë në planifikimin e Allahut, kur Allahu te baraka wa taala i ka planifikimet e veta për ty, për familjen tënde, për të dashurit e ty e kështu me radhë. Allahu na i mbush zemrat tona plot bindje ndaj besimit ndaj ti. Allahu na shtoft në arrit besimin e drejt imanin në rrugën e ti. Zoti është përbleft, insha Allahu taala vazhdojmë këtu ku e lam me rrëfimet e bukurat e Jusufit alayhis salam. Allahu din më së miri, wa sallallahu ala muhammedin wa ala alihi wa sahbihi.